kur të Rama as që mund të takohen bashk në Gjakov. Para se të kaloj këtë kjo tim, shpresoj që kamermani i cili mori lëndimet e rënda sot i RTK-s në gjatë kryesës dhe tyres në veri, ta te kaloj sa me lehtë në bazë të informatave paraprake, tashme i ka marrë të gjitha shërbimet e dura shëndetësore dhe të paktën më sa kam kuptuar nuk ka ndonjë rrezik serios për shëndetin tash për tash. E ndërsa për të kthyer te kjo ngjarje. Bart Bekteshi. Po, kamermani RTK-s. Qëllim shpejt. Edhe një gazetar tjetër, i Arbreshit, pat krahun e thyr. Po. I lëndum ishte. Po besoj ndoshta edhe do të diskutojmë po, këtë tjetër në vim. Definitivisht kjo është një paturpsi e papar në këto dimenzione më herët, pak të në kohët moderne, nuk është tira e parë që Shqipëria ka pas qëndrimet të ndryshme sa i përket Kosovës dhe interesit në barkontar. Zoti Rama definitivisht e ka tregu paturpsin e vetë dhe anulimi i mbledhjes midis dy qeverive ku do të nënshkrueshin një mori marveshjes, marveshjeve që do të ishin në shërbim të qytetarve, sot u zëvendësua me vizitën e një politikani si kalibri Orbanit. Pra, për zotin Rama, më problematike është të takohet në mbledhjet përbashkët, ku do të fitonin qytetarët andekën dhe kufirit nga marrëveshjet që do të duhet të nënshkrueshin, ndërsa gjenë kohë dhe nuk është fare problem të ndaj kohë për një udhëheqës si Orbanit që ka kritika gjithandej. Kështu që po i bie maska dhe mendoj se ka qenë të i kalim krejtësisht. Ka mendoj se në fakt e ka determinu mos më realizu këtë takim. Se na edhim që shumica e kësoj pjese që thuhet deklarativisht në publik është një farë kamuflajë. Po qka është në vërtet problemi? Nëse flasim prapa kuinta, vatër, si që thonë atje në Shqipëri, a i ka pasur përpjekje që të imponoj mendimet e ti sa i përket situatës e krijuar në veri tek kryeministri Kurti. Sigurisht që kryeministri Kurti më tepër ka qeni interesuar për ato marrëveshje që janë në shërbim të qytetarëve, sepse tek e fundit e ka një qëndrim publik sa i përket proceset e dialogut, ku zoti Rama ka pikpamje të ndryshme. Por ato pikpamje, në momentin që kulmojnë me një veprim të atil të tërpshëm, si që bëri Rama, atëherë definitivisht është i pa justifikuar, se ne kemi pasë dhe rastin kur qenë një draft statut dhe tha, do të mbetët konfidencial dhe askush prej opinionit publik nuk shtrepytje këtu në Kosovë si mund t'i besësht një pushtetari që thot është krit konfidenciale, po ju du të mbesëni, son i kam ashtu konsultu njerëz matë afert, ma ndaj dalin disa bilbyllë ashtu në studio televizive, thonë sa draftja ka dhonë Amerika, gjonat e njashme, insinuata që vazhdimisht të jemi mësuar të dëgjojmë nejnë për studio televizive. Me gjitha të, ajtë s'ka pas as mandat, e asë është i përfshim me procesin e dialogut, pavarësisht që s'pja kontestajat vullnetin e mirë dhe pikpamin e ndryshe që e ka për qështën e dialogut, për së mundet me të kaluti institucionin e kryeministit këtu në Kosovë, dhe mos dhja zgjup për më te, për të marrësh edhe një veprim ashtë radikal, të anullosh në ledhjen për broqëkullat cilat i tha Roma, dhe sot të dalësh i busqeshur me Orbanin. Kjo është ftyra hipokrizia Romas. Amidja Lidia, smujti Roma me